I gjithë qarku i Dibrës është paralizuar nga reshjet e dëborës që prej ditës së djeshme. Në zonat e thella raportohet 1,30 m borë, në Lurë, Kaleja Dodës, Selisht, Ostren, Trebisht, zona e Martaneshit. Problema është me rrugën nacionale, nga Peshkopia në Skuraj, rruga nacionale kalohet me shumë vështërsi dhe në disa segmente, si në Fushbulsiz, në Maqellar, në Ulz, kanë dalë makinat nga rruga dhe mbram në Ulz, në qafë Ulz, kanë qënë mbi 250 makinat të blokume nga tuneli Shkopetit dere në qafën e Ulzës. Po kështu në Shupenz e Maqellar, makinat si pas informacionit që kena morë, janë të blokuar. Policia ka nxjerrë një urdhër që makinat e tonazhit lartë mos të lvizin në rrugën nacionale Burrel Skuraj ose Burrel Bulqiz për arsye që bllokojnë trafikun. Për News 24 Enver Doçi nga qarku i Dibrës. Dila që dil. Përshëndetje të ndër. Ja, ka ardhë atë. Jo, se ka ato.